Për i tre vite është dy banor të fshatit blera në njësin administrative rëthina, nuk arrin të marim brafsh nga zyra hipotekës të qytetit të shkodrës, tapin e shtëpis që kanë vendosur si garanci për të marrë një kredi bankare në vitin 1996 për mes e entit komtar të banesave. Gjon Gjoni dhe Lazar Ndohu ka tre vite që kanë shlue shdo detyrim dhe entit komtar të banesave, por zyra hipotekës akoma nuk u ka rikëthyre atyre tapin e shtëpis, që është regjistruar në aktin e pronsis me numër 956. Në 96 më kolon e drejta me morë një kredi, murë ato pore me 2,596. Ne kena pagu pare të shtrivjet, Tek anti të endi i banesat rrethit shkoder. I fut me letat në hipotek, kuj një muj, dy muj shkum me mërë, thonë ne kanë të rrethit në hipotek. Mësje si legalizume, dy mek me zirë leta, me zirë një trapi, me e kësi njësë. Nuk në në apin rëzile kërkunë. Këna shku e bon kërkes për gjithven të në të banesa ipoteka në katëron të i këna pagu të ashtëri vjetë Edhe nuk në në apë me rrush gjithë dhe asinjeri. Në dëna vetë njët të api. Gjdo gjë nisi në vitin 1996 ku dy shtetasit në fjallë anë garanci shtëpina një të afërmi të tyre për të marrë një kredi. Shuma të rheqru është paguar për e tre vitesh, por kjo nuk kanë dikuar që të marrin në brev qertifikatën e pronsis. Si pas dokumentacioni që ata posedojnë, pagesat janë bërë konform ligjet, madje para fatit të parashikuar, por që është blokuar prej kosh. Dokumentacionin e kërkuar nga zyra vendore e pasurive të paluajqme në shkoder, këta dy shtetas pretendojnë se e kam paracitur të plot, por pavarësisht kësaj, situata nuk po gjenë zgjidhje.